Partia Demokratike do të përshkallëzojë protestat në mbrëmje tek banorët që preken nga projekti UNAZ-s së re në Laprak, ku sot u prish banesa e parë. Balliu tha se kjo është fytyra e vërtetë e Edi Ramës. Ka nisur shëmbjet e banesave në zonën e Laprakës. Deputeti i Partisë Demokratike Levis Balliu i pranishëm gjatë shëmbjes së një objekti dykatësh, ku shpreh se Rama po u shkatron jetën qytetarëve. Balliu nuk kursyeu akuzat ndaj policisë së shtetit, të cilët e cilësoi si të pabesë për faktin që nuk i la kohën e duhur banorëve të nxjerrin gjërat nga objekti që po shembet. Deputeti demokrat, duke u referuar ngjarjes, paralajmëroi edhe për shkallëzim të mëtejshëm të protestave. Shëmbja e shtëpisë së një qytetari. Kanë protestuar si qytetarë. S'kanë ushtruar asnjë dhunë. Janë munduar të flasin me policinë e shtetit. Zonja e shtëpisë është munduar të diskutojë me policinë e shtetit, të diskutojë me drejtorët e bashkisë. Këto qytetarë, se çfarë do të thotë fitoi Edi Rama? Fitoi Edi Rama do të thotë që Edi Rama të fusi 40 milionë euro në xhep, Erion Velia të fusi 40 milionë euro në xhep dhe asaj qytetarës të shëmbet shtëpia. Kjo është pamja fytyra e fitores të Edi Ramës. Ka qytetarë kanë protestuar në drejtën e tyre, kanë qenë deri tani të respektueshëm ndaj policisë shtetit. Nuk është ushtruar asnjë dhunë, asnjë kërcënim, asnjë gjë nga ana e qytetarëve, pavarësisht kërcënimeve që ka bërë kjo qeveri, qeveri e bandave dhe të kriminalëve, qeveri e shullazrave dhe balilave dhe abilave. Pavarësisht atyre kërcënimeve kanë qëndruar si qytetarë. E pa çfarë ndodhi në Francë. E pa se çfarë ndodhi në Francë dhe në fund fituan. Ndaj kërkoj gjithë qytetarëve të marrin shembull nga Franca për të vënë shtetin legjitim aty ku duhet.